Ne ato pali, ndalemi pak tek marrëdhënia me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Sigurisht tani më jetojmë edhe në epokën e rrjeteve sociale dhe nuk mund të shmangim ndoshta ato komentet që bëhen nga ana e atyre që kanë të drejtën edhe të votës. Është marrëdhënia juaj me zotin Basha ose po themi betejë, është një betejë personale që në momentin që ai mori Partinë Demokratike, pra çfarë do që të bënte zoti Basha do të kontestohej nga ju dhe nga të kënaqurit, nga të pakënaqurit me emrin e tij në krye të kësaj forcë politike. Kjo është një diversion që ai përdor përmes veglave ti për të krijuar idenë se kjo është një çështje personale, këtu s'ka asgjë personale, është e gjitha një çështje ideore, është një çështje mendësie, është një çështje parimesh dhe është çështje vlerash. Unë ndahem me kedo. Nëse dikush nuk pranon votën, nuk pranon debatin, nuk pranon kartën morale, pushtetit moral me cilët duhet të funksionojë një opozit, nuk pranon për të bërë betejën kundër qeverisë me të gjitha forcat, por bie në nivelin e pazareve dhe të interesave private familjare, nuk pranoj askur një politikan ndjek vetëm politika personale. Këtu gjërat janë shumë të thjeshta për mu, por edhe krejt distant me pjesën tjetër. Kështu që përpjekja për ta kthyer personale është shumë infantile në fakt, por edhe djallëzore.